Për të parë pas përçarjes, grupi Sali Berishës dhe i Gazmend Bardhit kanë bajtur një mbledhje të përbashkët, duke e konsideruar si hapin e parë të bashkimit të demokratve në qendër të tryezës së këshillit kombëtar. Temë kryesore ishte aksioni opozitar dhe protesta e thirrur e 20 shkurtit. Partia Demokratike me aktin e bashkimit pas një ultimi në errësirë i kthen dritën vetes dhe duhet nga sot t'i kthej shpresën shqiptarëve. Në mbledhje zyrtarët demokratë shprehën nevojën që deputetët të zbresin në bazë për t'u organizuar. Këshilli kombëtar do të përqendrohet kryesisht në çështjen e protestës 20 shkurtit. Ne duhet jemi të gjithë në teren. Është një arritje mbas gjithë andradhave dhe vështirësive që kemi kaluar si Parti Demokratike, është një hap goxha i madh. Ndërkohë mbledhja me dyert të mbyllura ka pasur edhe kritika ngritjes të toneve dhe kërkesë llogarie. Jo të gjithë deputetët e Partisë Demokratike u paraqitën në mbledhje, ku disa parashtruan si arsye udhimet jashtë vendit dhe të tjerë arsye shëndetësore. Veti kryeministri Sali Berisha nuk ka qenë i pranishëm në mbledhje as online për shkak të masës së caktuar ndaj tij, arrest shtëpie që e pamundson. Ok, pra sot, si që ndoj që të lajmë dite, ishte mbledhja për herë të parë në selin e Partisë Demokratike midis grupimit të Gazmend Bardhit dhe atit të Berishës. Dua të pyes fillimisht eksiolën se cilat janë të rejat në mënyrë të përmbledhur, sa më shkurt, pra nga mbledhja e PD-s, dhe nëse Berisha ka marrë pjesë online, se është diskutuar shumë sot në media, nëse ka qenë i pranishëm në mbledhje online apo jo, nëse e ke këtë informacion. Në fakt zhvillime ka pasur vetëm dje Partia Socialiste, por sot edhe kampi tjetër, pas disa muajve takime në kryesinë e kuvendit, për herë të parë Gazmend Bardhi ka shkelur pas gati 2 viteve në selinë e Partisë Demokratike në një mbledhje grupi, të cilën e ka drejtuar vet. Nga informacionet që kemi marrë, është se duke filluar nga dita e nesërme deputetët do dalin në zonat e tyre ku janë zgjedhur deputet për të thirrur njerëzit në protest në 20 shkurt të martën tjetër. Po ashtu është vendosur, duke nisur nga sot, pra shkrirja në një formacion të vetëm i dy grupimeve që konsideroheshin, paktën dhe në media shpeshere përdornim, deputetët e Bardhit dhe deputetët e Berishës. Tashmë do të jenë unifikuar në një formacion të vetëm. Ndërkohë, 20 shkurti shënon edhe atë që konsiderohet si prova e parë e këtij bashkimi, po. E këtij bashkimi dhe testi i parë se sa njerëz do të mbledhin në shesh për të parë edhe protestën kombëtare në sheshin përpara kryeministrisë. Aty pra është vendosur sheshi përpara kryeministrisë. Të paktën këto janë informacionet që kemi deri më tani, mund të jetë ndoshta në mesditë ose pasdite, megjithatë orari nuk është vendosur ende, kështu që nuk do doja ta ludoja me orarin. Burime nga mbledhja e Partisë Demokratike ditën e sotme bëjnë me dije se duke nisur nga dita nesërme do të ketë një tur takimesh në bashki të ndryshme. Turi do të udhëhiqet nga dy personazhe që kemi parë shumë aktive në parlament, bëhet fjalë për kreun e grupit parlamentar Gazmend Bardhi dhe deputetin Flamur Noka. Dy sekretarët e përgjithshëm, dy sekretarët e përgjithshëm, dy grupimet do të drejtojnë pikrisht të formacion i cili duke nisur nga nesër do të nisë turin e takimeve. Do të shohim se cili do të jetë bashkia apo qyteti që do të zgjedhin për të shkuar. Okay. Takimet do të jenë të përbashkëta, pasi tani më do të kemi një grup të vetëm unifikimin, si që thamë, dhe jo më deputet të njërës apo të tjetërës. Po, për Berishën, nëse ishte i pranishëm në mbledhje online? Nga informacionet, unë jam kujdesu në faktët pyes edhe për zotin Berisha nëse ka qënë online ose jo, dhe më kanë thënë se nuk ka qënë as online. Mirë, mbetej për t'u sqaruar se ishte aluduar sot në media që ka marrë pjesë online. Po, do shtoja edhe diçka të fundit, pas datës 20 që është edhe protesta dhe ajo që konsideruam si testi apo prova e parë i këtij bashkimi, se sa do të rezultojë suksesshëm apo se sa njerëz do të sjellë se her pas here diskutohet dhe matet fuqia opozitës apo i njerëz pal apo tjetrën, edhe nga numrat që sjellin në bulevard dhe sa mbështetës kanë. Një vit përpara zgjedhjeve parlamentare, pas datës 20 do të nisë edhe një proces tjetër për zgjedhjen e drejtuesve politik. Drejtues politike jemi mësuar më shumë të dëgjojmë në kaun e Partisë Socialiste, por do të ketë edhe në Partinë Demokratike. Drejtues politik të qarqeve. Drejtues politik, po, të çdo qarku për të nisur zyrtarisht përgatitjet për zgjedhjet parlamentare. Po nisë edhe PD-ja fushatën për zgjedhje, me pak fjalë. Në një kohë kur e ka nisur qeveria e cila është në pushtet dhe i ka disa asnë në mëngë, atëherë do duhet ta nisë edhe pala tjetër, kështu që pas datës 20 nisë dhe zgjedhja e drejtuesve politik në qarqe për drejtuar fushatën. Mirë. Më i shkafti duket se është Lul Zimbasha se ka thënë që në mars do nxjerrë dhe kandidatët për deputet. Këtë duhet ta shohim në fakt. Abilekaj, për herë të parë pra, Bardhi dhe grupimi Berishës brenda selisë së Partisë Demokratike pas 2 vitesh tashmë.
A tregon kjo një bashkim të plot të PD-s ti si jepe gjithë këtë që ndodhi sot? Bashkimi plot, bashkimi plot në numra apo bashkimi plot në ide? Bashkim forca është, le të themi. Bashkimi në numra, besoj të tashmë quhet në numra të këtyre për ashtu 11 deputetët e bashkës. Është bashkimi konfirmuar tashmë. Kjo vajtje në serinë e PD-s ishte vetëm një lloj, një spektakël për të dhënë mesazh të gjithë atyre që e donin këtë bashkim, që tashmë çdo gjë ka marrë fund. Edhe në mbledhjen e Këshillit Kombëtar, që ishin prezente të gjithë deputetët, sigurisht edhe zoti Berisha e mbështeti dhe nuk ka asgjë, dhe fjalimi, fjala që mbajti Gazmend Bardhi në ngaselia e PD-s, që theksoi në radh të parë që Partia Demokratike është forca më propërndimore në Shqipëri. Që të shmangte çdo kujvok që është krijuar deri tani për Asim Berisha, që Partia Demokratike është kundër amerikanëve ose kundër perëndimit etj. Etj. Që po mbështet Ramën, nuk është kjo, nuk ekziston. Dhe e dyta është që mbështet drejtsinë e re, por do ta mbikëqyrë atë, do të flas për çdo rast që ajo është shef të padrejtë. Mënyrën se si vepron drejtësia e spa. Këto janë dy qendrime të cilat kishin munguar për 2 vjetësh nga selia e Partisë Demokratike, në fakt, nga selia kishin munguar. Selia, po. Që kur u largua Basha nga Selia dhe Bardhi, këto qëndrime kishin munguar. Kështu që mendoj që tani brenda PD-s është krijuar një bashkim në diversitet, si thot Bardhi, një bashkim në diversitet që ka dy fytyra, në fakt. Është një për pjesë e PD-s që është radikal, si thot Paloka, që unë e tha prapë sot që është radikal, dhe që është për vendimin për vizje radikale të tjera. Është dhe kjo partia e re që sa po erdi tani, që është një parti që kërkon bashkëpunim e përëndimin, ka një raport tjetër me SPAK-un, nuk i quen Laro, dhe mendojnë që me mjete jo radikale, duke pasur parasysh gjithmonë këshillat e përëndimore, duke qenë bashkëpunim me diplomatët e huaj, duke kërkuar mbështetjen përëndimore, mund të arritë të rëzojë Ramën. Pra, sot PD-ja ka dy linja. Se si do të përfshije këto, se si do të integrohen, se si do integrohen njëra me tjetrën. Do të shohim, se është shumë e vështirë, sepse linjat janë, kjo ndarja SPAK-një dhe SPAK-ut është shumë e vështirë. Kur kemi njërën palë që është grupimi Berishës që... Grupimi Berishës që i quen Lara dhe këta që i thonë e mbështesin drejtsinë e re, është një ndarje madhe, të cilën nuk e di si do bashkëtojnë këto dyja. Qëfar do kemi? Kemi edhe idenë mundësin që në bazë statutit të rritë bëhet, ajo që kemi thënë parë, të bëhet fraksioni i Bardhit, dhe pasaj me karim në kohës, këj fraksion të shohem se sa do të forcohet me këto teza. Një nga aktet që do bëjnë ta, zgjedhjet e reja të kryetarve pas 20 shkurtit, është tregon që këta, që Partia Demokratike e Berishës, se rithemelimin, do më thënë, është duke u tërequr, do i përfshi të gjithë demokratët, edhe të Bardhit dhe Berishës, në një proces gjedhor, ku ata mund të fitojnë edhe kryetarë në përzonët caktuara. Përzonët caktuara, për të marrin përqindjen e tyre dhe ata. Po, ata të marrin përfajsimin e tyre nga bazat dhe një qëndër. Dhe në pasaj të shohem ato, këtë fraksione apo jo. Dhe i tani është herë për të thënë është bërë bashkimi plot. Por që kjo ishe një goditje, si të temi, një goditje entuziasmi, do të thënë një hap entuziast për demokratët, për PD-n, për demokratët, është pa qartë edhe nga takimi orës 6 poshtë sërisë Berishës, poshtë shtëpisë Berishës. Okej, Iliazaj, entuziasmi, një hap që zgjoj një loj entuziasmi brenda PD-s? Unë kam mendim pak ndryshe, për mua ka vetëm një çështje te kjo forcë politike. Do tjetë Sali Berisha lider i asaj force, po apo jo? Kjo është, do me thënë, politike. Tjerat për mua s'ka ndonjë vlerë politike, drejt me thënë. Pse e thënë këtë? Sepse aty këta nuk venë thelbë. Nuk është problemi i asaj force politike. As bashkimi disa deputetëve, problemi i asaj politike. Problemi ose e mira, e keqe ose e mira në të njëjtën kohë është Sali Berisha. Dakor, dhe Gazmend Bardhi ka thënë që e një vullnetit e demokratëve që kanë zgjedhur Sali Berishën. Nëse aty vazhdon leadershipi i Sali Berishës, ka asnjë ndryshim. Ka të njëjtat probleme, të njëjtat situata, të njëjtën konjunkturë, të njëjtin izolim. Çfarë ka ndryshuar? Domethënë vajtja e Gazmend Bardhit e Sali Berisha as i shton as i heq ndonjë vot Sali Berishës. Ka po ato vota.
Vajtja Gazmin Bardhi te Sali Berisha dhe disa deputetve nuk e vët Departamentin e Shtetit Amerikan në lëvizje që të shikojnë në ngratën. As Britaninë e Madhe që të shikojnë në ngratën, as liderat perëndimor që të rishikojnë marrëdhëniet me Sali Berishën, me liderin e saj force politike. Ky është thelbi, këta nuk diskutojnë thelbin e problemit. Ky është thelbi i problemit, nëse s'duan ta shikojnë, le mos ta shikojnë, s'ka problem. Por thelbi ky është, prandaj po them, këtu ka vetëm një çështje, është çdo bëhet me leadershipin e Sali Berishës. Të tjerat janë kot për mua, s'kan asnjë vlerë fare. Ka një vlerë për mua? Jo, që të mbaroj. Ka një vlerë në kuptimin që i shtojnë jetën politike Sali Berishës, sepse duket sikur ka fuqi dhe për mua kjo është një dorëzim pa kushte në leadershipin e Sali Berishës. Gjithsa deputetët që vajten atje, provuan të bëjnë diçka autonome, provuan të bashkojnë PD-n për Tesa Liberishës dhe Lul Bashës, dhe panë që nuk s'kan asnjë fuqi elektorale. Dhe vajten të pjesa që ka më shumë vota, ka që thjesht është. Në që fse ju mendoni që këtu do transferohet elektorati, kështu, sa ndë i këtej, se vajten disë e keni gabim, pse e keni gabim? Sepse nuk qa elektorë, se këta thonë nuk bashkohen demokratët, të bashkohen demokratët, me thënë të bashkohen votat. Gazbardhi, Ervin Saljani, të tjerë nuk kanë marrë pjesë në një garë politike që të provojnë se sa elektorat kanë. Në kuptimin garë ata kanë qenë deputet, po si lider të udhëheqin një fraksion politik. Nuk kanë marrë pjesë. Këtu bashkimi demokratëve, e kam thënë dhe herë tjetër, në qofse flasim për bashkim, ka kuptim në qofse flasim për bashkim i disë PD-së Lul Bashës dhe PD-së Sali Berishës, po bashkim nuk ditë këtë në i PD të Gazbardhit. Dini ju? Se unë zdi të këtë marrë pjesë, apse të deputetëve tjerë, nuk di të këtë marrë pjesë në i betejë elektorale. Në 14 maj s'morim pjesë, në 6 maj s'morim pjesë, s'morim pra, për mua e djatha, për mua e djatha shqiptare sot, e kam thënë dhe e them prap, ndajnë në Berishist dhe jo Berishist. Berishist janë votat e Sali Berishës personale, dhe jo Berishist përfaqësohen nga Lulzim Basha, Enkelet, Alibe, etjere, pa e hyrë votave dhe përqindjeve etjere me radhë. Kështu që në këto kuptim, nuk shofë ndonjë lajmë, sigurisht më rritet aksioni, rritet në disa figura publike, jo, të mbaroj, prisë. Jo, të bëjmë dhe bashkë një sedim, ku e ka... Rritet aksioni, rritet në disa deputet, pa tjetër, që dalim bashkë, tjera me ratë. Qështja është, këta deputet, a janë të aftë të transformojnë vota? Të transferojnë vota, kjo është pikë pyetja. Deri tani, nuk e kam kaluar këtë provë, se s'kanë qëmë ndonjë garë politike. Këtu gara politike që bëhet 2 vjetë brenda PD-së është një disë Lulzim Bashës dhe Sali Berishës. Dhe në 6 mars dhe në 14 maj e këshu me radhë. Në 6 mars njeri mori 15%, shumica nga ta deputetet aty që janë atje. Mirë, ka dhe deputetet, ka i grupin që vota nuk është... Prit pra, edhe njerë, me përjashtim të ndonjë deputeti, aty, shumica atyre janë deputet listës të vendosur nga kryetari dhe s'kan lidhje fare me elektoratin. Shumica. Me përjashtim të një kokre që ka treguar veten edhe në fushat elektorale. Kështu që në këtë kuptim, duke par këtë fraktur politike që është brenda të djathë sot, gjykoj që vajtja atje një është dorëzim në leadershipin e Sali Berishës, është interes politik, mu, ta themi troqë, u intereson më shumë të jenë me Sali Berishën. Pse, sepse kanë më shumë vota. Po pa tjetër, kanë vajtër atje për interesit, po kjo nuk do të thotë se u bashkuan demokratët. Kjo nuk do të thotë se u bashkua opozita, se këtu përdorin term bashkim, bashkimi kujtë, që qëfar fraksioni përfajsojnë këta, që u bashkua opozita, cilin fraksion brënda të djathës përfajsojnë, cilin fraktur ose klivijgjiz që i quajnë anglezët, frakturat shoqërore që kryojnë parti politike dhe fraksione politike. Dhe fraktura shoqërore dhe elektorale, sot brënda të djathës është berishiste dhe jo berishiste, që fse ne nuk pranojmë këtë, ne flasim kotë, e djatha për këtë zjenë. Sa janë me Berishën, sa janë kundra Berishën, sigurisht shumica mund jetë me Berishën, sa janë anti, jo, s'po thema anti-Berishist, po jo Berishist. Kështu që në këtë kuptim, në aspektin politologjik dhe të sociologjisë politike të fjallës, nuk është bashkim. Së është bashkim, po ka jetë personal politik, Gazmen Bardhi për të garuar nesër, për kretari partis. Po pati do, ku ta provoj edhe një, deri tani nuk ka bërë ndonjë betejë elektorale që të ketë një fraksion. O, qëfar përfajson brenda djathës Gazmen Bardhi, deri tani? Mund të ma thot njëri? Qëfar përfajson? Se qëfar përfajson Lulzim Basha dhe Enkelet Alibe, unë e di. Përfajson betejen me Sali Berishën. Betejen që përshvillon sot në parlament, që ndoshta e ka umbur, është pakic, e tjera me përshërën si ka. Është kundër Lulzim Bashës që kanë parlament, Sali Berishën? Si elektorat, më kupton, si elektorat, si vot,
si betej politike, si fraktur, se anglezët e kanë fjallën më të bukur, cleavage e quajnë ta, fraktur, e cila krijon korrente politike. Çfarë korrenti politike? Këta kishin një vlerë, këta kishin një vlerë për mua. Në qoftë se arrinin të bashkonin dhe të krijonin një të djathtë për te emrit të Sali Berishës dhe Lulzim Bashës. Këtë nuk e krijuan dot. Se vajtën nga varësia e Lulzim Bashës te varësia e Sali Berishës nuk përbëndoi diferencë. Po me daljen terren ndoshta do të Po dakor ta provojmë. Si të krijojnë edhe individualiteti e tyre. Deri tani nuk e quan bashkim pra. Deri tani siç është situata e të djathtës në Shqipëri. Në qoftë se ata e tregojnë veten që ata mund të krijojnë rregulla shumë bukur. Por deri tani kanë vajtur Pra, e theksoj dhe njërë, vlera e tyre do të ishte nëse krijonin një të djathtë për te Lulzim Bashës dhe Sali Berishës, se u konsideruan për shumë kohë si neutralët. Por fakti që vajtë nga varësia Lulzim Bashës te varësia Sali Berishës, kjo s'ka ndonjë domethënie politike për mua. Kjo thjesht i shton një gjatësim politike Sali Berishës, por nuk është se ka ndonjë domethënie për bashkim apo të djathtës apo bashkim të opozitës. Enton, çfarë kishe për të shtuar? Isha gjysmore para, unë kaloj edhe. Kaloj, nuk e dom. Okej. Çani. Tani, Ilias e tha se është bashkim. Me gjitha të ne e diskutuam para pak. Ti e quajt e lajmë lajmë të mirë këtë mbledhjen e sot. Me mbledhjen e sot. Jo, jo, është një lajmë, thash, brënda, se sot ka një akt, pra. Sot është bërë një akt. Në qëse gjithë të muaj, s'kishte akt, kishte vetëm fjalë, sot është bërë një akt. Gaz Bardhi, që përfaqëson, ose që e mbështesin 30 veta, edhe pse nuk ka parti, në këtë kuptim vetëm do shtoja unë, sepse me analizën e... Dhe bërë thëmë, shiko, Iliasaj Për thënë të vërtetën nuk mund të kundërshtosh dot te kjo pikë, sepse është qendron në këmbë, trosh muhabeti, le ta themi tani. Qendron në këmbë, gjithë analiza e Iliasit është e saktë, sepse në fakt atje i vetmi problem te opozita sot është je me këvlla, je me Berishën apo je pa Berishën. Ka shumë tjera di. Kjo është ajo endeku që shkruar. Pra, nëse themi këtë, hajde të nisim analizën nga kjo bazë. Tani pak mbrapa kam përshtypjen. Ha? Jeni pak mbrapa me këtë. Prit, sot Gazbardhi... Se shkjo sot. Jo, pra, sot lajmi është që... Sot ata që janë me Berishën, mendojnë që Berisha s'duhet jetë më kryetar. Kjo po, është lajmë. Në që se ndodh kjo, pra ndaj unë thash që është jashtë është apo jo kryetar. Në falë, tani... Dhe gjukim shumë brapa, dhe gjukim i funksion Berishës është pikish për të... Jo, kjo po... Për të bërë nullë në shdo gjithë... Jo, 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 jam gata. Unë këtë thash në fillim, këtu lajmë është apo jo se li Berisha kryetar, kjo është lajmë, tjera dhe në kotë. Enton, problemi është që nuk kemi artë e jo pikë. Jo, si s'ka lidhë... Dhe e zekton vota. Ati, kjo është tem tjetër bisedimi. Që qëse të njerës e Berishës vetë, Flamur, Noka, e Paloka, janë... Jo, po, njerës e Berishës janë ata që votojnë më, nuk kem Flamur, Noka, me... Po, mirë, mirë, nga politikanë. Ata janë për fajsusit, mërë të tani se kjo... Flamur, Noka, me Paloka, mund mendojnë akoma që Berisha është duhet jetë. Ata që votojnë... Ti thua ka lajme sot që... Demokratët që votojnë, që janë mbështetës Berishës tonë, që ne e mbështesim, Pa e s'mon tjetë më. Kjo është lajmë pasër. Kush e ka thënë këtë? Kush e ka thënë këtë? Kjo është analizë tjetër pasër. Do e shosh në sondazhe në zgjedhjet që do bëjmë. Po pra ndo, po kjo është analizë tjetër komplet pasër. Ne po flasim për të. Ka evoluar, po të ka evoluar. Nëse ka evoluar, dakor, pra ne thashë në fillim çka bën, çka ka. Kjo që themi ne s'ka lidhje me të gjithë atë. Ne armi që vet. Dhe u ka ofruar, jo vetëm që të vinë aty të bëjnë, po u ka ofruar edhe mundësi që të. Atëherë Berisha po të rriqet. Berisha po të rriqet është, po thuat. Normal, po të rriqet. A po të kjo po është çaj, po është po. Ti je çaj, po të A, mirë, atëre ndryshon, atë e në asik e pyetin atje. Po qa thamë? Bashkojnë grupime në bajtë të ndryshuar. Po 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 të Jo, kjo e në tonë shumë interesantë. Po lëshon nga Antoni, pushteti i vetë pak për... Se po të ishte e mban të partinë. Nego papo, kryetari i themelimit, kush është kryetari i PD-s aktualisht? Ma që zgjedhur, mu, se të më të më të më të më të më të më të Nesër mund ngaroj gazmendali. Është zgjedhur mos. Orenton, më fal, kjo është dëshirë, e ke dëshirë këtë gjë, është dëshirë kjo që bëj zoti apo është informacion? Dëgjoj. Se do të ndajnë të punë. Ti Berisha po të rriqet më vaje, do ndodhi sot në PD. Ndodhi që gazmend Bardhi nga Seli e PD-s. Pa më le ta them pra, sa nuk e di. Që të rriqet se li Berisha më duket pak e pamë. Jemi forca më problemore në Shqipëri dhe mbështesim drejtësinë e re. Këto dy gjëra Nuk mbështeten. Nuk i takojnë grupimin Berishës. Jan Gazmend Bardhi, Jan Gazeli e PD-s. Jan dakord me ty. Pra kjo i thaje shumë më madhe. Po s'le ta thoshja pra, sa nuk thoshja, po tani tim nga gjithëzori hipotezën tjetër një shumë interesante ndërkohë. Kjo që njerëzit poshtë do e kërkojnë dhe sondazhet do dalin që Berisha do. Jo, sondazhet zgjedhjet do bëhen në parti demokratike do njerëzit do shikojnë nga grupimet e reja, jo. Po nga e keti këto info, pra jam kurios sa di, ke info të saktë këto se për mua këtu fillon debati pastaj. Këto janë ato që reflekton kjo që thodi, mendoj unë.
A, ti e ke si analizë. Kjo, për mua reflekton komplet të kundër, që ata ju nënshtruan fuqisë Berishës. Nëse ata bëjnë do shandë të shmangë në shtrimin e politik, po pa leje. Dëgjoj se ata taktika politike. Do të thonë, ata bëjnë shkurtimisht fare. Shkurtimisht fare, cili është analiza ime për të që po ndodh? Për ta parë pak ftoht. Pra, hiq këtë pjesën që thotë Antoni, që kjo është për ta, kjo mbetet për të provuar kjo. Që do Antoni do ishte shumë interesante. Ajo që po shoh unë është kjo, që pavarësisht se Iliazaj me të drejtë mundohet ta relativizojë, ato do bëja edhe unë pak. Nga këndvështrimi i Iliazit, e do bëja edhe unë. Që për çaj ishin me Bashën, edhe dhe Berishën. Nëse mund të vëmë prapë diku tjetër, për çfarë ka? Po ja lëvizin kështu. Ju nënshtruan vullnetin të kuptuan që është shumica i thotë. Ja se vajtën çfarë interesin e tyre për ta vënë dyra politike. Kanë më shumë shanse të fitojnë diçka. Çudia, çudia në këtë histori, çudia në këtë histori dhe manualet politike Iliaza e di më mirë se është politolog. Nuk na i thon këtë gjë, që Gazbardi dhe pse s'ka një status si kryetar, si lider i një grupi ose një lëvizjeje, çuditërisht ka rreth 30 veta, mos gaboj, 30 deputet që e mbështesin, 27-30 sa janë. Jo 30, jo. 30. Jo, fa ne gatrova. Madje disa deputet. Jo, jo, vetëm Gazbardi duhet. Po jo 30. Jo, 30, po më shumë se sa çka Berisha. Më shumë se çka Berisha. Po ka qenë numri i dy partisë, po i ka vendosur vetë ai deputet. Mund të ikë ata pra, mund të ikë. Si ka vendosur vetë, mund të ikë sot ata, mos vetë. Sa të ikë, sa ka vendosur ai mor deputeti, ka qenë numri i dy partisë, po po. Sa janë në lulin ata që vendosin shumë. Se ka vendosur Gazi pra. Ah, tjetër histori. Pas ka drejtuar Gazi edhe një herë. Jo, jo, jo. Edhe një herë, edhe një herë. O ti, Anton, edhe një herë. Nëse këto detaj e kuptoj. Ai ka qenë numri i dy partisë. Jo, jo, po. Nuk e mbron dot atë zbrohet. Po nuk ngatron. Mos u ngatron me veten. Po çfarë mbron çan? Nuk ngatron me veten? Po lezu ngatron. Ne gjysmë morë fjalën ngatron me veten i parë. Tani do ngatrosh prap. Unë gjysmë morë fjalën ngatron me veten. Po niveli kuptueshmërisë nuk është problemi, është problemi. Niveli kuptueshmërisë të ndes është problemi me shëjtin. Shumë an thuaj ti ngatron, pse çau ngatron? Pse? Ta shpjegoj unë më çfarë çan. Ma shpjegoj një herë. Më jo, analiza që të bërisë i saktë tani, që nuk është bashkim. Po, bashkimi disa njerëzve kop. Nuk është bashkim. Çfarë është bashkim? Kjo që ndodhi sot. Çfarë është bashkim? O zoti. Por bashkimi është të bashkohet tre grupime këtu. Eton, të mbaron një sekond. Është pa zakont. Po do e mbarosh ose. Është pa zakont dhe nuk ndodh. Pra është një rast i paprecedent, nëse ka ndonjë precedent ma thoni, që një person si Gazbardi, po vetë është kryetar grupi parlamentar. Kryetar grupi parlamentar ka pas gjithmonë, po s'ka pas kaq shumë, në fakt ka qenë atje po i detyrë burokratike është ajo kryetari i grupit, se s'është një lider kryetari i grupit. Është thjesht kryetar siç është spikeri i parlamentit, bare. Domethënë, ideja është kjo. Është shumë e çuditshme se si ky njeri, pavarësisht nga arsyeja që Toti Liaza e mund të ketë vënë vetë, nuk kanë asnjë dokument dorëson fare këto. Ai sot ka grupin më të madh deputetëve brenda parlamentit. Pa. Jemi dakord? Po, pa. Pra në këtë kuptim, ka një vlerë sot, ka një është një lajm. Për Berishën po. Është një lajm për Berishën sepse nuk dim sa vota ka Berisha. Pra, ne i shton jetën politike Berishës, por nuk ndryshon gjë ato tjetër. Ku ja të drejtun dhe këtu ka drejtën Toni. Po ku ja drejtë Iliazit? Në fakt, në finale rezultati cili është? Berisha vjen në pushtet valla, është ja është me arrest shtëpie, grinkot e kanë nxjerrë në Grata, britanikët gjithashtu, dhe as depër që është me arrest shtëpie, njëra ka fut brenda. Pra Berisha vet s'do jetë më deputet pas 6 muajsh. Ka rezi do të dënojnë derisa të vinë zgjedhjet e tjera, nuk ka rëndësi pra. Jeta e fati i tij politik personal mund ta pengojë çdo kandidat. Është i rënduar. Po. Tani un për ta hapur muhabetin, për ta kush mund ta zëvendësoj? Jo, jo, po i vjen. Ju kujtohet? Ju më fal të marrë. Ju kujtohet në kohën e Fatosanës kur futu burg? Po si ja, nuk vonoj shumë, diç bëri. Vendosi 4 sekretar. Servet Llumbin, në kryetar, fal. Servet Llumbin, Lir Metën, Hajdaragën. Hajdaragën dhe kush e tjetër? Luan Hajdaragën dhe Namik Doke. Dhe Namik Doke. Tani imagjino, unë i kam marruar këto emra, po digjin atë kohë unë buloja pësën, isha çdo ditë atje. E kupton? Dhe ata shumë pragmatistë socialistët. E menduan, pra dhe vendosën katër sekretarë. Kujdes, për të respektuar Nano që ishte në burg, i përburosën politik që e dhe Nano atëre, ranë dhe akord të gjithë bashkë, edhe pse disa për tyre nuk e doni Nano, në? Shumë se Blumbi se ka dashë në njerë, kjo gjithë dhjetë. Ishte atje, po nomenklatur, por nuk është se ka dashur. Çon si ka? Vendosën që të kryesonin partinë me dështime shumë e kryesuan, me dështime shumë. Po gjithsesi, ja pra dhe sot është flamur loka me gazmend bar. Bravo. Si thotë. Tani, ashtu. Tani, në qoftë se është kjo skem, pak a shumë pra e ngjashme, ne do përjetojmë në një farë mënyre, po shumë vite më mbrapa, 30 vjet më mbrapa, asaj i bie. Atë që ndodhi PS-s kur Nano ishte në burg. Ka një diferencë vetëm. Që atëherë s'kishte rrjete sociale, mediat ishin pothuajse
po thuaj se të pa, nuk e kiston, ishi gjera koto, po të në s'kishe lidhje fare mediat, ke shumë pak, dy gazeta kishte, etj, etj. Dhe a kemi tepër, Nano nuk fliste. Nano bënde vetëm konspiracion, dërgonte letra. Nuk fliste asnjëherë publik, pra, nuk, ti nuk shikojë as i vën Nano dy pika, ose mund të këndosh shumë rrallë. Në sa Berisha ke çdo ditë. Pra Berisha, për mendimin tim, po nuk e di se kush e këshillon. O doktor, ka mundësi të rish një dy javë pa folur më? Po s'rimë. Rimur dy javë pa folur më, lere më të ndizë e qik dëshira për ty. Nuk rrit do të çdo ditë duhet të dali. Lidh dy javë, lere njerëzit e lirë të marrin sa iniciativa, mos dil. E ja, tani që më shikon këtu do i thoshja. O zotri, ka mundësi dy javë hesht më hesht një, hesht më mos fol fare. Sepse do filloj të japi, do të japi një tjetër ajër të gjithës kësaj, e kupton? Edhe kjo është çudi e madhe. Leri të organizojnë këta, Noka, Bardhi, ku diun kush është tjetër atje. Leri më të shohësh një herë ç'do bëjnë këta më. Ore mos u mund të bëjnë duke, pa të më. Ore të shohim një ç'do bëjnë më. Ore Leri Karamaj të luajë. Ore Leri fëmijët të luajnë në fushën. Leri fëmijët të luajnë në fushën e sportit. Ore një pyetje kam. Leri këta deputetë, Leri do të kemi takim me popullin këta. Ore një sekondë. Këta që janë në kështu të bashkim, gjë do të pëlqej. Sta ku pse zvin një në bazë. Leri do fillojë në leadershipin e Berishës me pushtetin e Berishës. Vet vetë të shkoni këta neutrale të takonin popullin bazë. Pse s'ka shkuar? Mos ndërprek kështu. Për të bashkuar patim. Pse s'ka shkuar? Një baba, një baba, një baba. Pse s'ka shkuar? Do të provoj një herë. Një baba sa do ambicios jetë dhe ta doj vetë në vetë. Palep, këshillën që ja kam dhënë vetë doktorit e emisioni jot, dy ditë pasi e shpallën në ngrada. Bravo të qërë, pra, bësh shumim, pra, po se bën ajo të... Një sekonda, e lë fëmijët të luaj në një fush, ku mundësisht të jegi dhe këpucët që të ju futën dhe gjëmba në këmbë, të mësojnë pak. Kjo pra është ideja, pra e la. Po si thaj, fshati do digjit, baba nuk do dorëzdo. Në pa, për mua kjo është gabimi i vetëm i Berishës. Çdo gjë tjetër Berisha është në drejtë në vetë, po i vetëm i gabim ta pasali unë ata. Shumë të fishë. Që nuk të rriqet po atë. Jo vetëm jo më jo që mos rriqet mirë bën, s'ka se drejtë ai se ka pasion. Ai ashtu do ikë nga kjo botë, vetëm me pasionin e vet s'ka se ikën. Po ideja e kupton çfarë po them? Gjatë betejës, gjatë luftës, bëhen ca strategjema, bëhen ca taktika. Bëhen taktika në luftë. Okej, okej. Do rri një muaj pa folur. Do lë të shoh gaz bardhi me vetë me këta. Ora çanim të bëj një pyetje të tjerë si do sillen. Ora këta deputetët neutral që janë bashkuar me Saliun. Jo, kam vetëm një replikë. Kjo është shumë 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 shkurt. Këta deputetë neutral që tani e quajnë bashkim i opozitës. Pse s'kan bërë në këto një vit një takim me bazën? Pse se kanë? Ta them përgjigjen? Ja ta them unë. Pse se kanë bërë? E di çfarë pret gaz bardhi me vetë? Por më kusht të gjithë shumë mirë, ja ta them unë. Ata e dinë shumë mirë që të bashkonin partinë. Pse s'ka bërë? Po ja të përgjigjen. Okej. Nuk mund ta fshehim që çdo njëri nga ata, si çdo një nga ne, si çdo një nga ata të Ramës, ka interese personale apo jo. Po jo, më jo, edhe. Prima ta mbaroj. Ishte tjetër kuptim. E mora vesh pa. Pse se bën më dha, se ishte jashtë Berisha, tani Berisha është brenda. Po jo, më nuk e bëjnë dot se nuk takojnë dot njerëj, por zotri, nuk kanë elektorat. Ora, do një sekond, po utroj. Nuk kanë elektorat pra Berisha tani. Pranoj që të futej gazi me deputetët atje. Pe që ishte i gëzuar sot. Po se do thotë elektorati bën sidhes pas humorit Berishës. Pra nga nesër Gazbardhi mund të shkoj ballhapur te elektorati Berishës. Pra te elektorati Berishës, pra. Po këtë tjetër. Ela për të përgjigjur pak Iljazaj dhe Çanit, sidomos për mos angazhimin e zotit Bardhi, do të kujtoja pak për opinionin publik se zoti Bashkia ndër bashkitë e pakta që koalicioni Bashk fitoi ka qenë në Kavajës, në cilën ka bërë fushat dhe zoti Bardhi. Saljani, edhe Saljani, por edhe zoti Bardhi. Të dy bashk kanë qenë në terren se unë mbaj mend. Po zoti, domethënë Gazbardhin 14 maj ka bërë fushat për koalicionin Bashk fitojmë. Patjetër e ka bërë. Ka bërë dhe ka deklaruar këtë gjë. Kreshnik, edhe diçka tjetër nga disa deputetë në mbledhje të rithemelimit është kërkuar që Gazmend Bardhi të jepet edhe posti nën kryetarit të partisë në funksion dhe të kryetarit të grupit parlamentar. Gazmend Bardhi si kryetari i grupit parlamentar të jetë nën kryetar partie. Të jetë dhe nën kryetar partie. Po, po. Pra të shtohet një nënkryetar për te i... Po, kjo ka qenë një nga një propozim nga disa deputet të rrithe me vini. Pra duhet të bëjtë të dënanos pak a shumë mërskeve nanos. Ore, zotri, kush është kryetari, more? Kreshnik! Kryetari është brënda, pra? Ku? Saliu? Po, Saliu pra ka e ka qërë që diskutim këta. Po, së më le të mbaroj. Po, së më le të mbaroj. Po, Kreshnik, më falë, vetë një sekundë. Të mbaroja pra se më ndëprinë të tre këta. Më unë i digjova me shumë vëmëndje, sot që di. Ani, cile është e artëmja, si pas me ndibit tim? Qa presim të atë bëjnë? Se Bardhi sot u rikthye edhe pas ardhes nga Amerika, nëse shton lollo. Sepse e di shumë mirë që Berisha nuk del dot qendej. Berisha është i destinuar të rri atje brenda. Thjesht do flasin nga dritarja, para që kosa ta lënë të flasin nga dritarja, dakor? Po. Kështu që tani Gazmardhi mund të hyjë të dal normalisht sepse ka hijen e Berishës dhe konkretisht atje. Okej. Okay. Dakor? Pra është më i qet, është më i qet, më shumë më mirë mos jet atje. Nuk do të është më i qet. Unë mendoj që Gazmardhi ka vetëm një shans. Të rri sa më gjatë bashkë me njerëz të Berishës, me shpresën që një ditë, nuk e di kur do jetë ajo ditë. Kjo po, është analizë. Të kaj partinë.
Kjo po është analizë. Për mua kjo është i vetmi qëllim i Gaz Bardhit dhe i njerëzve të vet. Unë e bindu që e është urur me ata, me njerëz të vet, dhe këtë mohabet kanë bërë në ato takimet e tyre jo kështu formale. Ç'është do bëjmë tani? Ç'do të bëjmë? Jemi komplet jashtë loje. Do lëm këta të dy, Berishën dhe Bashën të zihen dhe ne të ngelemi jashtë loje apo do marrim pjesë? A do shkojmë më të fortin atje brenda? Po ku i thot kur zihen dy persona fiton 1/3, kështu që mund të drasti zoti të bardhë të cili për një moment tjetër. Ta përdorim të fortin për të bërë vetë të fort. Kujdes. Ku mund të përdor? Ka njerëz që mund ta përdorë bashkë. Ja pra ishte Berisha ti lëri të rrenkaj shkollarë që forcohen dhe ti marrin gjendën e vet. Ramsi ka përdorur të fortët për të ardhur pushtet. Ka përdorur të fortët e PS-s për të ardhur pushtet dhe ju e dini shumë mirë. Po. 2013-ën po. Jo, Ramsi për të ardhur në pushtet kur ishte në opozitë. Po edhe përpara, mish 2013, kur ishte kryetar partie, Arruti. Okej, okej. Tani bëhet fjalë kryetar partie. A e mbani mend Ramsi si luante me Ilir Metën e Fatosnanon? Ishin kundërshtar ata. Imagjinoj për një moment pra. Me Fatosnanon dhe me Ilir Metën, Ramsi bëhej njërë me njërin, njërë me tjetrin, njërë me njërin, njërë me tjetrin, derisa pa më luftoi shumë. Ju kujtohet? Jo, ty era se kujtohet se ke qenë ndoshta arena atko. Entoni e kujton shumë mirë. Edhe Iliazi ndoshta e kujton. Ramsi për të ardhur për të marr Partinë Socialiste. Jo, kam qenë jashtë, nuk ka lidhje me. Për të marr Partinë Socialiste, këto dihen molla, për është mbështet, duhet mbështet gjithmonë te dy figurat kryesore, mundësisht te dy. Pra, këtë rol po e bën Bardhi sot? Po Bardhi po mundohet të bëj këtë gjë. Nuk është se po e bën si Ramsi, sepse e para duhet të kesh talentin e Ramsit për ta bërë. E dyta duhet të jesh kryetar bashkie për ta bërë, pra duhet të kesh edhe fuqia dhe vetë. Kishte fuqi, po, dakord. E treta Bardhi që ta bëj këtë gjë, duhet të arrijë që si që bashkuan një farë mënyrë, në thonjza, me Berishën, mund të arish prit, shkurt në përgjët konjunkturës. Tja bëjnë e sy dhe Lulit. Pra të arrit kontaktet, këtë kontakte dhe me Lulin. A do jetë një gjëndje që të shkoj dhe të Lulit dhe të ketë një loj, pra të jesë të thuash lubrifikanti i kësaj rote që kanë ngecur? Tani do shohim sa i zot do jetë. Po shumë interesante kjo loja që po dohet tani. Analiza jote për këtë bashkimin në diversitet, siç e quaj ti Gazmend Bardhi. Nga ky slogan i vjedhur. I vjedhur nga kush? Që ja ka marr shoqatën. Ku shoqatë? Dëgjoj Erda. Po. Un kam 2 vjet e gjys. Kam 2 vjet e gjys që kam 2 vjet. Bashkimi në diversitet është dhe slogani BE-s, Kreshnik, jo vetëm i shoqatës. Un kam 2 vjet e gjys që i mbaj një teorie. Po. Jam kundërshtuar nga të gjithë analistët, nga të gjithë gazetarët. Që nga dita në cilën të gjithë deputetët e PD-s votuan për largimin e Berishës, kam qenë i vetëm që kam deklaruar që PD-ja nuk është në luftë. Por ata janë duke bërë lojë. Pra, që të flasësh sot për një bashkim të Gaz Bardhit me Saliun është shumë qesharake. Pse? Pse? Unë nuk mendoj që Gaz Bardhi ka qenë ndonjëherë i ndarë me Sandi Berishën. As deputetët që i shkojnë pas Gaz Bardhit nuk kanë pas këllqe që t'i marrin çelësat e biznesit të Sandi Berishës. Nuk kanë pas këllqe që të meren me familjen e Sandi Berishës. Nuk kanë aq bythë ata sa të meren edhe me fëmijët e Sandi Berishës dhe t'i tregojnë burgun Sandi Berishës. Nxirni, thuaj regjisë të nxirri sinkronin e Gaz Bardhit të 8 janarit 2022 në derën e PD-s, kur i bën thirrje policisë, arrestoni kriminalin Berisha. Merreni ja të përsëriteni dhe do të bindeni që jemi para dy gjërave. Ka dy alternativa. O këta kanë bërë teatr 2 vjet e gjys, vetëm për t'i treguar amerikanëve sikur janë të ndarë dhe që duan ta largojnë Berishën. Por populli po ne e kthen, po ne e voton Berishën dhe ne tani populli e voton, ne po bashkohemi se populli. Se e njohim si teatër ka qenë atë teatër është tani. Teatër ka qenë teatër është tot çani, po. Çka ndoshur? Po edhe unë mbeten teatrit. Un teatër kam thënë dhe teatër. Po teatër është gjithçka më. Ose është e dyta. O kreshik teatër është gjithçka valla. E kemi thënë. Ose është e dyta, nuk është teatër, po është amoralitet. Pse është amoralitet? Sepse dakord unë politik, po futet moralin pastaj te politik, mund të pranoj që të ndahesh dhe të bashkohesh, kritikon, shas, por kur futet dhuna, kur futet përplasja fizike, kur futet poshtrimi, kur futet goditja familjare, atëherë nëse ti nga divorci ribashkohesh përsëri, ky është amoralitet. Dhe për mbështetësit e Berishës,
Berisha si lider flas për mbështetësit, nuk flas për kritikat. Për ata që i besojnë, ai 30% që i beson Sali Berisha, e njofin për burr shteti, për burr me moral, për burr me zakone, si për, çan, kështë, për burr që i mban fjales, për burr me shumë bë dhe me shumë rë. Roli kesh një dhe, të përçaj, dhe që të bashkohesh me njëri që ka të shmar me nipa, me mbesa, me fmi, me kalamaj, me shkopa bejsbolli e tjerë e tjerë, kjo është amoralitet, kjo nuk të shton votë, kjo të heqë votë. Pra ndaj, unë vi gjithmonë tek varianti i teatrit politik. Tani të vim pëse ndodhi. Po, shkurtë. Me dy porta. Këta në mëgjes bënin mbledhje me Lulin, në darkë i qonin mesaje Saliut. Në qëpëse Saliut si akthenti, ja qonin Gitës. Qëpëse si akthenti Gita, ja qonin Qunit, deri sa të arrinin të komunikonin. Këta kanë bërë logarin, në basë 6 marsit vitit kaluar, kanë bërë logarin. Më mirë të bëhemi me këtë grupim, se i dytin Elbasan në mund të fitoj, me foltoren, se i pari në Elbasan me vullën. A logari shumë e thjeshtë. Këta nuk kanë logari, a vjen PD-ja në pushtet. Se e din shumë mirë, e din më mirë se unë, se ty Erla, që sa, nuk vjen pushtet. Këta kanë logarin, vetëm, a manore këtë karriken, këtë karriken të ambaj dhe një 4 vjetë tjera. Se, po që do bëjnë këta më po ikën? Merit gjithë emrat një nga një, që do bëjnë këta po ikën? Këta i bërit famshëm kjo logo e PD-s. Këta ishin askushin, nuk ekzistonin. Nuk kanë as profil, as integrit. Marin më të kryojnë partijën vete, ta provojnë njerë. Ta provojnë më se qarë do të thot të kesh ideal, të kesh mbështetje politike, dhe ta provojnë të kryojnë një kaos. Ska ambicje për të bërë shumë, do të jenë deputet, kaq. Ka që kanë ambicjen, thotë Çani, për deputet. Mirë. Po ka që kanë, po sigurisht. Po pse gjë e vogël është? Jetën e deputetit, pensionin, po, bra, 3000 euro e tjerë. Po, nuk është gjë e vogël, as kaq. Ore, po të kishte. Ore, Greshnik, po të kishte kaq shumë njerëz që të kërkonin vizitin në vendin e dramës. Nuk do ishte e drama këtu dhe do jetë akoma 10 vjet opur, sepse s'ka, prandaj është kjo situatë. E kemi thënë këtë gjë. Drama nuk është e këtyre ore. Drama është se s'ka njerëj akoma, nuk ka lindur akoma një dramë, nuk ka asnjë nga cili kamp. Që të kërkoj të zëj vendin, s'ka njëri ambicje për zëj vendin, dhe në momenti që kjo ambicje nuk ekziston, të gjithë do luajnë për vendin, 2, 3, 4, 5, 6 ose 7, po më mirë të luajnë për këtë vend, se sa të mos janë fare. Është logjika fare thjesht në logjika. Një teatër i madh, një teatër shumë po, kanë aktruar gjithkohon sigur janë zonë. Ore, por, ore, më falo Greshi, po ti harrove e drama me Irmetën. Nuk kanë për teatër me vite të tëra më burr, ça nuk kanë thënë kundër njëri tjetrit, po, erdhën qeverin bashkë. Ata vazhdojnë të bëjnë. Po, vazhdojnë të bëjnë. Po, pra, jo, tani nuk e di vazhdojnë apo jo se. Bëri sikur e shkarkoi si president dhe lejoi gjykatën kushtetuese ta kthente në detyrë. Po mi pa rregull pa. Pra e kanë fjalën. Kjo gjykat pra, kjo e kanë fjalën teatri, teatri nuk është vetëm monopoli i opozitës, pra, është monopoli gjithçkaje, teatër bën të gjithë në një mënyrë tashni. Nuk është detyrimisht gjë e keq e teatri, e kupton, shqyrë që është teatri, s'ndysh do ishin vrarë. Ami lekaj. Për ta mbyllur. 20 shkurt e tha dhe Eksiola. Si bizia na mban zotri. Testi i pari i kësaj ngjizjes i këtij bashkimi. Hipokrizia mban këtë. Ç'a pret nga 20 shkurt? Hipokrizia mban këtë gjë. Po si pret asgjë? Ç'a të them mundeni? Pse? Po si po si pse? Kam 20 minuta duhet të flasë plas, tani më thua për 20 shkurt. Ç'a të them për 20 shkurt? Po pse 20? E thashë emisionin që kaloi ç'a kishte për të thënë. Me çfarë nuk ishte dakord me atë që tha? A le tani nuk të fillojmë tani nga e para. Nëse do bëhet bisedë, do bëhet bisedë. Nëse s'ka Po bisedë e kishim. Nuk u bë, nuk u fol. Nëse e ke çau tha këtu. S'ka le tani, unë do të them çau tha. Jo, jo, nëse kishte diçka për të shtuar. Jo, s'ka asgjë për të thënë, faleminderit. E qartë ja. Ça do të thoshë ti që ta mbyllim misionin tamam, ose mbyllim mërzitën e Antonit, ha, në fuaj. Për 20 shkurtin pra, çfarë pret ti nga 20 shkurti? Me që është ky test i pari i bashkimit i kësaj ngjitje. Në 20 shkurt, në 20 shkurt që do bëhet protesta pra. Protesta. Nuk pres ndonjë gjë, nuk pres ndonjë gjë të madhe, them drejtën. Bile jam kurioz se shofa do ket. Për shkakun ky do jetë test i parë për të kuptuar sa bashkim. Pra, sa bashkim është ky i Gazbardit me i grupit. Sa do ngjisi ky bashkim? Nëse të vinë shumë njerëz, po shumë. Po, kur them shumë, do të bushet bulevardi Dama, jo. Ato protestat e Po pra, nëse vjen ajo, është një shenjë që tregon që këta do jenë në parlament vitin tjetër, pra do hyjnë në parlament. Kaq. Po kaq, kaq, sigurisht. Do të arri, okay. Grupimi Bardhi Noka, meqense ata janë tani udhëheqësit, pa Berishën në terren që të mbledhin njerëz sa duhet apo jo, do të jetë kjo matës, do të diskutohet pas edhe nga qeveria, për akuza gjëra, por po ashtu edhe nga pala tjetër në Partinë Demokratike, nga Basha edhe grupimi i vogël që kanë. Kështu që do të jetë me interes, kanë përshtypjen.
data 20 shkurt për të parë se si do të jetë testi i parë i Gazmi Bardhit dhe i zotit Nokas. Unë personalisht mendoj që zoti Bardhi do të kandidojë në të ardhmen për kryetar Partidit Demokratike, se sa do të arrijë pastaj të fitojë një tjetër. Problemi është që po harxhon energji, nga që e din shumë mirë që s'kan këllqe dhe kurajo që të bëni një opozit tjetër, shumë më serioze, po harxhon energji edhe një herë me protesta, me gjëra, thjesht për të krijuar një imazh që nuk e di se sa do ju vlejë në fund. Sepse asnjë nuk është naiv, as ta si naiv, as ata që e vrisë janë naiv dhe as jesëm naiv. Ne e di shumë mirë që kjo republikë është në një familje, kjo sistem është kapur, dihet kush e ka kapur, kështu që loja është e paracaktuar, vetëm do një aksident i mundshëm mund të ndodhte që të ndryshonte të rjedhën. Po në një sistem të kapur, ku normalisht gjërat janë të qarta, pa. Dihet çdo bëj spaku, dihet çdo bëj pak a shumë, ëh. Dihet se ç'bën media, neutralizohet mesazhi gjithkohon, rrjetet sociale, propaganda etj etj. Unë nuk kuptoj cila është rrisia. Ajo që kam thënë gjithmonë është që siç e thash tani, që ditën po do hyjmë në një epokë të re politike, në momentin ku pra, e la ta them një gjë, shkurt vetëm. Ta mbyll vetëm me një fjali. E din çfarë situata është Shqipëria në këtë moment? Dikush që se majmë ndemri tani, dikur e kam parë, nuk e di se më kujtua tani, kontekstin ndoshta, është një shprehje shumë interesante. Kur të vjetrit vdesin, zhduken nga botë, nga kjo botë. Dhe kur të rinjt nuk lindin, e di se kush qeveris? Për bindshat. Për mua kjo është Shqipëria sot. Pra, të vjetrit ndërkohë kanë vdekur ose janë duke vdekur. Nuk lindin të ri. Të ri nuk po lindin, atëherë kush qeveris? Përbinçë. Ela, okay, më lejnë një batut me një kështu. Megjithatë ky është një lajm politik, sepse të paktën këta deputetë që ishin neutral këto mbajtën qëndrim. Dhe qëndrimi politik është gjithmonë për të vlerësuar. Neutraliteti nuk do të thënë asgjë në politikë. Në këtë kuptim, edhe prandaj deshat po do ma lësh ta thuash të batut. Pse neutraliteti është i dëmshëm dhe për vetë ata? Kur Cezari kaloi Rubikonin dhe u fut në luftë me Pompejin dhe e mori Romën, gjëja e parë që bëri, vajti në Senat dhe pyeti kush ishin senatorët neutral këtu. Dhe ata ngritën dorët me idenë se do shpëtonin, do me thënë që ishin kundër Cezarit. Dhe i të parve që u preu kokën ishin senatorëve neutral. Me ju të tjerë ta s'kam punë, se ju keni pas qëndrime politike. Sakt. Kështu që neutraliteti në politikë nuk shpagon, qëndrimi po. Ndaj dhe gazetarët. Ky është lajm, në kuptimin kam bërë qendrim, tashmë është i pozicionuar, vazhdojmë diskutimin. Do ta shohim se si do shkojë dhe kjo çështje. Abilekaj, falënderit. Eksiola, të falenderoj. Çani, Ljazaj, Kreshnik, falenderit dhe ty. Bashk takohemi nesër në orën 21 si gjithmonë. Deri atëherë, natën e mirë.